lajnë, vlla. Mm. Gjoj shokun, pa. Du të flas sinqerisht se kam shokët du fort. Du fort, rëp, ha? Po më problem. Prit një sekondë, vllai, se jam në kërvat, ma bëni Allah. Në vllai. O vlla, ta bëj edhe i vend, bënja me me i qike, bënja, bënja me me i qike. Kam pas koleg pune për 5 vjet. Mhm. Dy Jo, vjet jo, në më shumë. Instagram, e 2 vjet në Instagram të puna tjetër, 7 vjet. 7 vjet. Unë nuk jam budallër. Ka i, ka 7 muaj si kam jam duhesh dorë nga TikToku. Kam hyrë në punë ke servisi telefonave para se me më lanë TikToku. Ta bëj edhe i vend punë ty, edhe hajde edhe ti o vlla, sa jem kohë. Se mrapan nuk të merr maj. Ai duar me punu të telefonat. Direkt ere. 800 euro. 800 euro në muaj, sa orë? Po. Po 7 orë, 6 orë. Po ja vlenur me me punu atje. Me rob shtëpie. Murati, trujt zoti. Po shumë Vlla, ule pak. Për zotë, e ne atë famshëm na shok. Bëjmë reklam me, me, me telefon, me Instagram. Ti ti tha, po i ka legan, o, pis. Boll njerë se ja keni qirë roptër. E bona i video sot, se më doli për i shpirti, po si ishe fjalë dot që kam fol mo. Po lart thot njoni. Si ishe fjalë dot mo që kam fol. Se sinqerisht, Kishin kanë burrat e Zotit që po, po bredhin sot, s'do na kishin marrë Greqia, Serbia, krejt vendet s'do e kishin marrë Shqipërinë. Dhe ishna shumë po, a kupto. Kanë qenë të lodhëm ato të parë tanë. Se sot po vriten e po priten, jeni të fortë ju. Ju, ju, ju keni dhënë provat. Shia motrën hall me hap derën e shtëpisë. Vjera mërcojnë, tu vdek njerëz të rrugës. A di si vjera, më sheli dritare e dyre krejt. Vjera keq e fort jashtë. Kozaku një 50 veti i ka vra deri tash. Sot vina ke Kozaku, sa hapa akauntin, shof Kozakun. Dy birra të këpos. Shof tjetrin, rob të fes. Tjetri, katra fes e katra f... Au, ka dalë quna, pra se me kanë me qime qash kollaj. Ishte këtu, këtu, këtu e mlo ndër rob të shtëpisë rradha. Me kret me karë në dorë do t'ishin. E keni pa mikun. Ta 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 ta. Me të kërcitme. Ma ka dalë, më ullja na i tull. Qiqa, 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 qiqa. O kos, Jam atë zi. me rob shtëpie këtu në TikTok të merret fytyra. O banano, për zotin i djali mirë nuk duhet më hap TikTok. Ne na degeneru më vllaj. Vallaj. Ngjoni shokun. a. Kush është rob nuk as nuk hym live. As në live nuk hym me na parë. Hajde na lijes. S'kam benzinër. Ka shku shumë. O sa bre. Ka shku shumë benzinër. Po edhe ju si jeni tu pa, ma ke se ma muta se na jeni. Se derisa të rrini tu na ngju ne çdo lloj fjalori, ma muta jeni. Pasha zotën. Sa follow shkove Ma muta jeni. Mos kujtoni se jeni më mirë se ne që hapim live-in. I mut jeni. I mut. Mos ju duket vetja si pidha sa me. Se muti me mutin rri. Rrushi, shi rrushin e piqet. Mos na ofendohet zio. Por zotën mërzia një mot jena. Qe, vjeki, e leptil, i ke leptil. Për ti me legan. Me kanë që është burrë, ti nuk shau. Ma kthe ndryshe, laj borxhet se. Unë borxhe. Robert, mram kam hongër goditje, sot jam plus. O kos, qa ke se i mërzetëm? Jo, më rob, janë të më gjuhë ty. A do me, do me mu bo me lek, do lek. Do ishin të lodhshim atje, rob, trending. Ne s'dum lekë. Merë atë shokun, thuj ti kaloje, thuj le në llogarit zijas. Po pa lesh në gjumë, burr. A I ti do nga, shkruaj. i do nga unë direkt. Po shkruaj i herë shif inshallah s'është gjë. Pa shakokën e familjes nuk ja kam numrin, rëp. Më ka ik nga ky WhatsAppi, se di pse më kanë ik numrin. A ja ke la borxhet Rudit, po vllai. Rudin e kam vllau. Po borxh si kam rëp. A do lotin pra zio atje? Po që më, po kos, po A të vinë dritaret e Vi tyre? qik llogarinë o kos? Sa është? Qia, Është dejmë o kos. po, Është po, dejmë. a të vi unë? A të vinë drit, a Jo, të vinë jo, dritaret? bëj muhabet kështu më burr se vinë plot mbrapa. Po jam du me lozë, burr. Urët, love you bro. Dema account, po vllai. Po man. Po vllai. Pa, Po qa demo kanë se, se mi, se mi transfero mu direkt. është dema account. Shit be vllai. Po jetu na transferu pra zio të lozim. rëp. Si është zhivar? Ai, o, ka qenë fallë se gjithçka mër kozak, nuk është se është lojë seriozisht, po ty duket se është lojë e kështu e gjëja fiton lek. Ajo janë kret kështu mër koz, luajm kot pa lidhje, ta kam mush pa lidhje, jo koz. Si Është më pa pa lek. lidhje se po, po. Le mos Është e pa bëjnë lek. me me këta dhe kujtojnë se është e vërtet. E vje sa të plas kari mu për të. O kozak, Sa prek, pikë, po, dëgjoj zemra vllajt. Maja men që ata thot Aleksi, veç bark thati, do me tregu se e ka barkun e mushëm. Se bark mushmi nuk ka nevojë kuj mi tregu, se e ka në terezi për vetë, o zemër. Bark thati, dhe që do me thonë ti, mu s'mi intereso se që ato të. Jo, da unë kësha ime. Fasatën ten ten e keni rëp. Rëp 10-10 fasatën në Shqipëri është. 10-10 buk të shpeja s'kan me hongër. I zot në arwi, e belash më ka gjetë mu. O fot dëgjoni, po vallaj po mërëzia. Fasata nga jashtë 10-10. Shko të shpeja, ky thot, mos fol se të bëjnë me ime. A, qa punë më prish mu? Nuk më rre, magjari kërkon rëp. Në audiencën kështu e kos, po. Po është account i ri, mëra, se Ku shit. ka hip gol djerë se ti lyt dy numra si për dy numra poshtë, po. Qa numra Si si? është, o, o zio, apo na kariko më për të lozim i çikë. Po për zotën kam kap qështu 80 dollarëshe. Do me thonë kam hap 5 pozicione, ka 80 dollar, ka 130 dollar. Veç budalla, që tash për me kap lek vogla këtë kanë kap. Kap sipër, kap poshtë, kap sipër, kap poshtë, që aty ka net. Ka bëj llogari, ka të paktën 3 orë, 2, 3 orë, 3 orë e gjysë është në vend. Veç budalla mos me kap, rëp. Ah, 98, 97, 86, maksimumi 11 numra, mërë në 3 orëve. Ua bë, po, po vllaj, po vllaj, gjallë jam. O Sabri, shko shkruaj pak o zi, Sabri, shko shkruaj support. Më shkruaj pak mua se të mësoj. unë. Të marr unë në telefon. Kush është ky foto profili? Ky foto profili është njëri që më suporton më pa fund mish. Edhe e kam lënë foto profili. E ka vu për respekt, o vlla. Rëp për respekt të zio nënë motë tre muaj që më Është gjuhë djalë për i mirë, valla e djalë i mirë. Rëp edhe djalë i mirë. Po pash, jo, Shumë do. isha live me njonin, kishte vënë foton e, e një gifterit. Live me mua. Pash unë, tha, ç'është kjo foto? E këna, edhe ishte ai bi- Big Man aty, i thash, un un kam për të vënë ty, i thash, se rëp më ka respektu më zio tre muaj të më gjujt miliona më zio, si mos ta Me shumë Si djalë. mos, pse më vllai im, do të më i thën tjetrit. A kupton? Tani Zio na respekton, po si mos do të Jo, më ishte thënë edhe ne- djalë i sinqert, o, Po, ishte rap, shumë ta djalë i Zio, mirë. disa djalë i mirë, më rap shtëpi ka Isha qenë t'ju shumë- pam live, po s'isha tu shkruajt. Rap shumë djalë pozitiv, O, për kokë për familjes. zio, bre. A yshe, respekt rap. O Alex, më trego këtë lojë kam humb 4 gjysmë milioni. Po ta kisha ditur në ja qif sharop qëta. O, që më ka bë bixhozi. Ta A do kisha na ditë karikosh, shtatë përpara, o si Zio? s'ka zutë më rob të shtëpisë, po ju o zotit vraft o Alf. O Zio, a do S'ma na ke karikosh kallzu. më? A? A do na karikosh të lozim apo ne i dorsh tash? A na kariko por se kemi miliarda apo se mos kisha s'kishim thënë. Qa është? Hapet ta shohim. Jo, Hapet jo, fitoj. jo, jam Poshtë të lart. Hapet them unë. Hm? Hape pak telefonin, tregoj. U shku poshtë. O, u shkoj poshtë, rëp. Për poshtë e pata, ja Për qifsha kokë rëp. familjes poshtë kisha më e vonë, për kokë 96 të e kam nal. Po Kasiano Durrës. Pash zotin pse e mërzio. Më kariko dhe mu të los dhe unë mërzio. 96 e A nal. do më karikosh se ke me bë lek, me rëp shtëpi. U hapa zia që una. Ha pra zio, më fut dhe mu pra në treg o burr. Ma ço pak numrin atij të zio në WhatsApp se i them atij tër. Angjon. Ale, e bishë, më vdek familja kur në jetë vetë s'ka pas kaq lek, për disa ka lënë bixhozin. Rëp ka pas shumë herë lek, rëp ka pas lek tani jetën, po tani që ka lënë bixhozin ka shumë lek. Qa ka që kështu? Pse shani që una? Fitëm një gja? Po le ma të shajnë me futi blloka për vari karë, mos u merr me tar. Po sha? Si boni kur sha? Ose e fotrujt zoti edhe ty vlla. O kos, shof i qik mërzitëm për zotin. Mërzitëm. Pse Do, mërzitëm? Jo do, më jena lodhër, kam pi më ram shumë. do adrenalin. Do adrenalin, pra ti pra na Ja. sjell nga na zgjon nga binarët e burr. Ti na zgjon nga binarët. Të Thuj ke ti ke kariku. inu, ha? E ma men me rëp shtëpi si më ke thënë një herë, nuk e harroj e dak. Ka 4 vjet. Janë ta gjëna që nuk harrohen atë zio dhe 400 vjet më kalu. Ishim live qështu. Ja siç isha tani kështu që i këputu ne kështu. Edhe edhe më gjujte edhe the vetëm unë e di si të zgjoj nga gjumit. Par zotin o zia pi i madhe. Jo vallai, nuk pi o zia. Nuk Ka pi tre vjet kam Aleksi nal. mall më vdek familja jo me Vallai. i majt kraun, se nuk e rru, rëp nuk e rru Po karin pse me zio bos me pi. me bosi me pi, po ka gjë më të keqe se me lyt bixhoz e qifsha rë. Rëp Grata s'ka, zhan vlla. s'ka gjë më të keqe. Ore, bixhozit bë më ul të armiku më gjujër, por ma hedh veç i dorë. Ore, dini, a e, a e dini bixhozin ose ti? Po rëp, gje, rëp te motra Ore, ku sa ku ka. do t'jesh me autoritet, sa burr t'jesh, klush bixhoz, po të shkosh ka armiku kur tu lesh më gjuj. E ti më thu mu, par zotën a pi madh. Po me bo si me pi madh, a thu të bëj dëm ty, jo. Për ta provuar ka provuar burr, po me pi jo. Kush, para 3 vjetëve kam lanë. 2 vjet kam pi. Po pse shati jo 801 maj? Po nëse Ma ti men më kur, ke kur inat, kena pi bashkë zio, po nëse 3-4 ti më herë ke kena kena inat, pi bashkë. nëse ti më ke inat të 801 maj. Po që e 20.000 lek, hajde gjuje të shifsha rëp në pjell. Këtë dëri morina e këtë. O zios, që do thosha unë, ë, o koza, ke po gjë me trandi, po s'ka më vllai lek më rëp shtëpi. Nuk ka më vllai. Se do për herë më ka kariku zio, një 10.000 euro mi ka kariku me rëp shtëpi. Ja na kariko ky më vonë. Po s'ma çove numrin atit më zio, ti kisha shkruajtur. Si jam fut hiq o ndërim. Ike se të karikoj unë për pak. Po rri për live, ku e tu ik? Jo, jo, isha tu... Na karikon zio më edhe. Po, ore. Qa jena, poshtë a lart? Duhet edhe ai Greca, se ai nxirrte atë videon aty të pa telefon. Po vetëm mos të foli Greca, që poshtë lart, se u bë verrem. 500, 700 veta, kam 720 veta, bish po është account i ri. rë. Nuk jena tu sha asnjëri, as jena... Jo blagu që. Pse me voci me sha, vinë më shumë? Hm? Po cajnë. Zio mos ja ngacmon gifterët e qobës Gentianën, për zotin se ngacmoj mo vlla vallai. Po të thot Aleksi një gjo. Unë mrapa në mashkull jam me bo si me kap nej femër, nëse ke nej motër ti o vllai, bjerë se unë për Tiranë jam. E këput kozaku e këpuson. Si e do me flok pa flok. Nëse do mosh madhore ti, bim babën. Kena dhe dhe opcione, shtu. Si ti doni, me bark pa bark. Si kjo do e zemër? O Zio, cila ishte goditja më e fortë që ke kap në trending, domethënë dora më e madhe, jo gjithë ditën, po një që ke bë që e kam shelër. Për një orë, Jo, jo, o Zio, jo për një orë, çka ke fitu. O vlla, mshelja që ti ke mshel atë, për shembull ka qenë 20.000, 50.000, 10.000, 8.000, 100 lek, 1 euro, 10 euro. 30 që 50 që kam shejt. Jo, dora më e madhe. Ku si ma e mënërë? Po si si ma men, jo si ma men me vërtet, se ky loz 24 orë, po loz fort. Po mirë, në dorë e bukur rikujtohet. O kozak! A ka pera këta? A më shasë e më shqyre. Qa e kishe vu? O bardha, që shio zio, a je mirë, si ja ke kalu? 500 dollar, thot njoni, kam kapu në zero. A e dini atë djalin që mu lut me 50 dollar par mram? Po, ore. Ku është Pash. ai ro? Një adresë, se ma e as adresë. Pasha Allah, Po, në zio, 50 dollar, ja ke- ka shku 850. E, më ka, i kena thënë njeri çunit dhe ai nuk do shumë, do një 100 euro, po ke për, është ekspert, ka thënë, po s'ka. Edhe më shkruan për herë njoni, rë për 100 euro. I kena thënë një herë para i muaj, do të fusim, do të fusim, do të fusim. Edhe i kam thënë, unë, kur t'je me Zion, po ishe te komentet, do të kujtoj. Me që na përmene këtë me 50 euro që ja ke falë ti, ka shku, 750 kishte shkuar. I kishte heq, a? Jo, i kam ta. Ja ka qenë suporti, por suporti më shkruajti, tha i shoku jo. I thash o vlla se kam shok se një, se unë i rrejna suportin, ro. I thash e kam shok, futë është ta. I thon shoku em thot. Po a më ka? O gumar. Qysh je Sa me është tani ajo Zio, sa është i shkoj mirë larta, poshta? Na ka që është loj fiksuese o çuna, më vtek familja është robt e shtëpisë Zio kena loz lloj lloj lorash, po ç'kjo rë botë flutra mbarkat. Mirë, o. A lojë e bukur, O mon, për zotën mirë. a lojë e bukur. Lak. Qa lojë është? Shumë e burr me Po loje që jemi në analfabet atëre, unë e kyrë. Me gol dino çuna. Në drejt. Loj. Hmm. Trujt zoti o mund. si më regjistrua kos. Te linku Zio se valla. E ka në Instagram linkun Zio, regjistrohesh. Është mashtrim o çuna, du t'ju vjedh E para. bona ka, po qa mashtrimi, mos e më vdek familja, i mashtrim ka 6 muaj e burr, të shia robt edhe ti jetë Zio. Pse i thu më valla? Ti ja e Ta bëjmë je me një vet. më kos. Po që me me më burr, se ti ishte mashtrim, do kish dalë njoni, e ke nga 1000 veta online atje për ditë. Po pse rrota kar janë njerëzit? e? Po unë s'di o kos, unë jam mashtrim krejt. E bona kontratën me stekun unë. Bravo qoftë. Shyqyr Më vdek zotit. familja, rob. Rob, ti ma shtive në men stekun, kur se kam ditë që është. Edhe të kam thënë sa kam net me ty, kam shumë benefite, rob. Je shumë i marrë, o zio, më vdek familja. Sa rri me ty, o vlla vetëm goditje lekësh, ba, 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 ba. Ja kos. Sa ka për? Hiqa pash zotin, pash, pash kokdorit mbyllja, rob. Jam shela, i 400. Tani do më karikosh mu të los dhe unë i shkreti. Ta, ta qoj. Po qa fake më kar, fake më karit. Kush thot fake? Një kar. Fiks e ka. E ka gjetë. Se e ka gjetë. Shko të ato si të shinë anën. Shko të ata që të shinonën. Shko të ato si të shinë anën. Jo, atje, ata, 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 këtu e dun ata, zi. Shko të ato si të Atje, shinë anën. shkojnë Qa të atje. vlla jot? Tu do më a fake? Ta ato tjerët janë fiks. Nuk thot, nuk thot kush, a tu thon kozaku vetë. Në zatu Jo, thon, jo, than për kokë denarës, than për kokë kalamajve, ja ku ke 700 veta këtu se s'jam të më vdek djali, tha dy herë komentoj. ti mund Ama të kesh, çuna, ti ai mund të kesh, speaker, shi qa thot njani, ti mund të kesh bër milionat, po prap lypsi, por zotën si jo. ama çuna, Nuk ajo kam bo thash, as miliona, lypsi jam. Po mashallah, 14 dollar i fitova me sabah. Kurse ty dita punës, 14 dollar, autobusi 1000 lek më shku me ardh, domatja me kastravecin si e merr në byth, shkon qaq, duhet me paqu drita e ujë, djerës fasoletat si shojnë djerës se qijet nona e në pantoll si një lidh, se si di është tash. Kurse unë të ne qëtu ta bëj që cigare rëpt. A kupton? Po një pash, çuna goca na bëni halal një mijë herë nështë e që dalim nga vetvetja, por nga i herë duhet o vlla, se me shaka në sina të ofendu, me bo gjo sina të bo, shtash të vinet na shajnet, na mysin, pa i bo gjo, për zotin s'është e lejushme. Se është sop karja e, që ti bëj vllajat. O Ferdinand, është akaunti i ri, o zio, na bëni halal një mijë herë, shumë faleminderit për gjithçka. Kozaku do me lujt. Vera, po më qa shpirti atë zio me los atjerë. A të futem te dritarja te ty, ha? Po qa ke emër kos po rri, po por qa don? Më du të lozë, po. Isha bënë i 5 misha deri nesër mjesër. E disa gjëra keqe është o zio kur shef njonin tu loz edhe vet s- s'loz do të ik menjer. Te qa filja. Era menoj si për vete, zio. Që është në njonin? Ama vetë si ne veshë telefon aty kur i leshe. Që, të jap dy fish lekët, është vetëm bjere këtu. Ka kariku zio fort, rëp. Pas tim të lozim ne, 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 unë jam debil. Unë i shkoj kundra menjes time. O kozak, pse rrin hap ajo klima? Sa kam hap o burr, nuk e kam hap, jo. Të shtunën, thuj Goldi Sell. Kjo lënë dhe ti lek boll, thot njoni. Rëp kam lënë dhe unë lek Allah me thasë. Kush është ai që s'ka lënë për lozë? Ko ma që walletin. E, e po mos mos dal nga la. O Robert, për zotën në zio, o për shkata po, vlla, më kanë mshel. Për zotën në zio, shtashti është orari i Azis, e bani kjo një zbritje të vogël, pas ashtu thy zonë, kjo kur të bëjmë me thy zonë, ashtu net në zonë, nëse e keni pa çka ka thënë Aldo, po na the 800 e sipër, veç kur ka na les të madhe. Po me që jam tu pa unë, E çova o zio sa i shpejt jam, o çuna. ka për të ra, ka për të ra tek Në kozë 720. Ma e mend se ka me ra te 720, gjatë deri nesër. Tani loz unë si karderër, avash avash, e provoj mos shkoj një. O çuna, shpërndani pak live se na ra fama, shkoni nëpër live anej, kozaku, policia te Po shtëpia, o e, çuna. o, koza, aman, o vlla. Jo, Aman, o burr, po bëjmë habet, po burr, policia ka në pje, po ça ça do me marrë, mo burr? Shaj do? Pa ke ishin veta. 500. Po komunikove ishin veta je fiks. Por, po, mirë e ke. Sa do më të kariku kës? Rëp në nuk jap shifra sa dush. Nuk të vej sa dush. Sa të kesh qef. Që të zio, 500, 500 du, nuk du më shumë. Vdiq fama, kos, nuk vdek së më fama ime dhe hapi akauntin e madh nesër, ja qira. Jam të arriti çik atë akauntin e dytë. O kos, po mos i hap 0.3 lote që është Po më vdek familja, kur një time si Po kam pra hap 0. zoti, se s'është mirë o kos, se i hum direkt. Po që ne unë me 0.3 lot, më në Terezi, më, unë me 0.1, unë një lot hap, o vlla, unë i Më lej kaj të lekët. fol, po ta kam pa akauntin, nuk të shoh Pra historinë o kokë kos. familjes, kur s'kam hap 0.3, veç kur i ke hap ti. Po le unë, po ti. Unë, po që ne, Po unë i ja kam lanë, i kam 0.3. karikuar. Ja, pa të bëjmë pak muhabet, ja. Se Kisha 700 veta, sa dola që të çova atë walletin, 200 veta mikë. Hajde, mor, burr. Ti maj njerëzit pra i çik. Sa është? Poshtë a lart o çuna? Nuk ka të thy as zonë poshtë, as zonë nalt, që kjo problemi. Sa është o zio? Sa kështu? Sa pik? 4000 e sa? 4788. Po sa shkovi? E thyvi atë 4800 çën? Sa është të thy as sipër as poshtë, o plak. Po po, po zhive keqe kjo, s'duhet me los tani. Unë s'lozi tani, jam i zgjudhur, e lej. O zio, do të jesh edhe i durish, i i durueshëm o vlla. Do të më qenë dhe pak me durim, tani është zhive keqe o zio, nuk e çalos. Po vllai, po London, London, ju të Londrës e vakancia në e datë, ku si vini ju djekën. O të, qysh je zio? Do të me prit thot njoni kur të krisi lufta o zio, robt, edhe me me ja fut. E ka për trashë, nesër të bjerë, më e më. Kamera, inshallah bie. Po me kris lufta o zio ngrehet, ha? A zio? O çuna komentoni pak, me nis lufta, a ngrihet a ç'a bëhet? Po me Po nisi Kristina, luftë. na shi no, na shitën fare, ç'a do më? Ngrehet pra. Po jam besi, o fëtë. Po kos, ti musha, kos. Rrofsh. Shej do më? Tani ti qa je, je tu los, poshtë a lart apo na Kam na të ka trego. duhi se qa, bëj qa dush vetë. Shko lexo analizën e Aldos çka ka thonë. Qa ka thënë Ardo? Po na i Po, thuti ku dim ne të po lexojmë, ne shko ku më dim ne. plak, aty e ke më plak, e ke me numra, me Po shushtu, qa ne në shko. live, atë vinë dritare tate dhe Po po sa ti si na dush. të him dritare më bu, poshtë a Po jo, lart. po na thuj pra ha, na i thuj Po ti. s'di gjë unë më vllai se s'marr vesh, unë ku marr Po na i vesh, lexo pra keni nga trade. nga telefoni tjetër. Jo, jo, këto tredat profesionista, se keni ka 20 vjet. Unë s'marr vesh o vllai. Po si është merr ke vesh ti gjithë ditën me me të punë tu marr s'merr ke Kjo vesh. kozak, she. Blu Krejt rëfta. thojnë, krejt thojnë për poshtë, unë 1000 për sipër. Dhe myll dhe myll dhe par E zotin aman. mshela rob të shtëpisë. Ata angsha zemrën, ashtu Po ç'a ksha dorë marr. zemër. Bravo, bro. Që Po si rob fiton të lek, shtëpisë. po. Si funksionon kjo zio, a si funksionon kjo vllai. A rob të KK. Krejt të më thonë për poshtë, unë u futa ashtu te 87, shkej 92 mshela ashtu. Po le herë tani. vlla. O, më ju ngju ju, u pajtut, si jam gatru në herë me Kozakun. Me Kozakun kena qo veç me lut basketball. Mu ofendu, ma e prek moral, ma e bo. Kur, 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 Ju se kam prek kur shok. Shko kur. se a mos jemi në event tjetër, o, o, Edhe ai Dionis Biba, zio, rëpt shumë djalë i saktë, unë, që kur ka shko qenë një në vani përlaj. syze të plak se tik, tiktokista jena, po, nuk jena që ato si i vllai. Hajde, kres bithën. Më erdhi te Gmaili, depozita lekëve. Po të kam shu lek këto i lop. Po bra. Po të kam kariku me bankër. Qia, bra. Si vin Gmailat. Çik, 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 çik. U që, o ziu, se merë e mu. Po, po, e di me se merri tani lart. Merë për i bank. O zio, po me atë giveaway në madhe edhe. Për zotën se më kanë aktiv o se m- E di, e di që s'ka qenë aktiv. nuk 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 luaj me stop loss o zi. Kam ndru strategji sot për herë të parë. Kam fut më ju kallzu drejtën, pasha Allahun, pasha të zot. E keni ke grupi se njerëz e kanë pa kur e kam bë karikimin, kam fut 17600, kam 31000 e ca. Edhe hapi veç 3 lot, 2 lot, kurse përpara me 17000 hapsha 15 lot. Po jam betu mram që nuk e bëj më atë gabim. O zio, po, po me këtë fibrin, qa u bë më bu? Për zotën s'jam kanë kontakt me kërkan o kozak, unë nuk O kozak, Ma kam që the qash atëherë pra ti, do ta Po marrim pra, vetëm. po e di se më patën thonë, po nuk e di tash se s'kam kontakt, s'kam fol me kërkan. O vlla, ti ai ka marrë lek, pse ti kam paguajtur unë rëp. Po, po, i ke paguaj ti, vlla, në rregull, më pyeta kot, më pyeta për Po qef. s'e di për zotën, bra. Kam edhe ca lek tjera për të marrë. O vlla, rëp shtëpi un falemento fibri. Për zotën e që unë nuk e di, s'ju një dot, unë kam falementu për veten. Pa buk rëp të shtëpisë të shtëpia, tu dek për buk. Mm. Iku bajo zie, qa thu o klajn? Mm. Jo, Baj, më, që aty e nala, poshtë do ta vej. aty e nala. U jam kërvat o kok. Pa rroba, pa tesha, se shef se s'kam as fenella, as kurrgjë. I shkova poshtë o zio, po iku poshtë më ka nderuar. Po komandant, Si është? O Bruno, si është? Poshtë është. është Azia tani më kozak. Po çuna, si shkoj më? A ka ik poshtë më? Po komento më në njëri. Të paktën ta heq. Karina, Bëj. kur do ikësh në Dubai zio? Po ju më prut në Shqipëri, se thash mashtrus. Më thatë të ke shku tu, tu më shef në Dubai. Shtash ti më thoni kur do të ikësh në Dubai. Valla, do rrini me i venën. Hyp në 20 minuta, zbrit 10 minuta, na vjen s'rri dotër. E lash E kam poshtë po. pa blokër. Pidh sa mos shkoft. Edhe 6 minuta nalt, o bëne fjalë. Po çuna, Bjele, një shiko çfarë thot bele. njëri në komentet zio. Rëpt edhe analiza është për poshtë. Iku lart. Rëp shtëpie që ata tha më dhonë. Është orari i hoxhës, mos e harroni. Baj nalt, ra poshtë. Na trego, e kam o vllai, e kam vënë poshtë pra, ç'a ty Në tregoj? Shqipëri jam më vëllai, në Shqipëri. Na A, trego s'pi pa na kam, pra përsëri kam jam. këtu më. Në Sa i Shqipëri jam. futer këto? Dy dy slote 01. I që futi Po lart. ka rentale. Po më kam s'mërzi jo. I rishi ferdo. Është 4000 nalt thot. Jo, jo, mirë jam unë. rëp. O Ranger. Jo, thjesht. Po Aty mërzi me jam Grecin, ku të për të dhon. ditë që aty rri me ta. E kam shok fëmijëri o vlla. Na ec ma beti, ja dim një një tjetër. Është orari i hoxhës në Dubai, jo në Shqipëri. Jo, Kena ti dhe oraret. kena shira do të Rujt zotë o vlla. O Si ka daja. emrin aplikacioni o ko? Si ka emrin aplikacioni aty? Aplikacioni quhet Zhyj me gurik me vrap, firma piramidale 2026. Qa lekse, e vas patallë më. Por, Ra poshtë. Inshallah bie poshtë për poshtë jam. ja t'ju thush unë nuk ti në budalle. Si është aty? Poshtë a lart? Ajde thanë të hasit o vlla. Se më plasë o daja. Pa le se ka lozirë, mos ja bëjmë verrem. A e ke me stop loss o kozak? Jo, pa blok. Të shohim. Jo, jo, unë kujtova se të hasit. Se Jo, Ja hoqa o zio, ja hoqa. I, Me, me minus e ke heq, ha? Me plus më vdek familja. Po pse mos ja hiqa mo zio, kishte ikë tënë ato, 25 euro plus, tu nejt ure, i avion, vari kari. Tani do i shkoj lart, si mendon ti? Hm? Sa keshin vje për këtë popull, sa budalla janë. Leje prap thot, lart të kos. Ja komente shkruajnë. Ja hoqa ata lekët në bam bam. Pasha zotën sa budalla janë. Sa gjynaf jeni. Vallaj. O, o zio, po me, se po më komentojnë këtu, loze me, pa mo qa mërzitesh për Tash. legena. O vllai, po me, o zio, po me 02, si është o vllai? Jo me 02 se është si 02. Për shembull, 01 edhe 02, si është? Është double. Double. Ah. Këtë 05 e marrë punë me 10 numra ka. Se qa 10 Maro numra? punë me 10 numra. No, Po me fitu me ik 10 numra lart? direkt double tam lektua. Aha, pra. Po me ik 20 numra lart? Po dy fishin e lekë. Po po, po, shu lozet. Po që ashtu kam lujtë unë? Jo, pra, po kur kap ti e ke pa që po i qi motrën? Apo vari karin. Pse mërë mdel këtu me gjithë bllokimet që ti bëj Oltex degenerimi? Po mirë më vlla, nëse unë jam degenerim, qa mund t'i thush TikTokut, njerëzve TikTokut, çfarë mund t'i thush aplikacionit TikTok në gjuhën shqipe nëse unë jam degenerimi? Mor të shifsha, të shifsha ma të mirën e shpojës. E ma të mirën e fojesit. Se që shtë doni ju me, me porno. Ue, Erin, yes, yes, new account, I just opened this. I zot më ruj. Amin, amin. Amin me gjithë shokë, e, me orën e ju. Kena shef. Ue, u iku lart o kozi. Thashër, lart. Me gjithë shokë sonë. Futu poshtë kos. Tani do Qërë post poshtë. të qërë, o quna, ju që keni R3. Bëni Për pak. nesër, për nesër. Jo për sot, për nesër. Nëse na jep drejtori leje me vazhdu lojën, ati vazhdoj, nëse na thotë Rudi. Drejtori është Rudi. rë. Rudi. A drejtor. Po tha Rudi, llafi Rudi ta Ku është gjykat. Rudi? Ku është Rudi? Këtu është unë pa. Jemi në bu- bullshit më market më duket. Zio rob shtëpie, Ngjë këtu është shok, Poshtë. hoxha e Minares, ngjë shok. Ka për të boj crash kjo, një 6-700 pips e 1000 pips, si kokën k- ka do kape për poshtë, e ka vu për poshtë do e boje me lek. Ka do kape kundra, ku ku për ta. Akauntet zero kam ja lëshue, po lini me stop loss, sinqerisht, është shumë danger. Si po shkon o zio? I shkova poshtë. Me rëp Është shtëpi. shumë danger. Po çuna komentoni pak ër, janë kisha zemrën. Si është, a është poshtë? Baj, nalt, a barrikar. Do t'ja lej poshtë deri nesër mjes. Po ago, gjuni mo gjuni. Poshtë e ke. E mos po tallë, mos Për po pallë tallni. ka e qiva robt. E pas ka kalu ora duma. O bi pozitiv, drejt zoti vëlla. Na bëni halal për fjalurin. A më çuna, komentoni pak, a e kapa apo kapa Ku mu karin? regjistru, o vllai, a di ku duhet mu regjistru? Ngjonja me vëmenje. Ja futni drejt, sa të kaloni autostradën e Lashit, futni djathtas. Leni Milotin në krah të majt, do dini Mirdit. Kalon tunelin, futesh para se sa të kalosh telepasin, futu majtas, regjistrohesh. Atje e ke regjistrimin. Nëse ta del koha vëlla me shku mu regjistru atje, e mirë pasaportat. Se kena hapër pasaporta kinezësh tash. O zio, iku keq fare për poshtë, thënë këta, po tallin karin. Se mos kanë ndaj punë këto gozagro. Na iku lart që na shime nonën. Po është ora Azizër, ai djali bën e fjel qa e pa emrin që ai. Unë jam me atë, strategjinë e që ati i përdorën unë. Atë jam yll edhe ti shkoj lart. Ajo po e thaj 800, nuk është 805, 807, a zor që kthehet mbrapsht. Veç nëse e bësh i vap edhe kthehet direkt. Edhe ka kokën për poshtë. Po e nali që të pushoje, sipër e ka bo mutin ta. Në robt. O gjep, o zia. Nale, nale. Ata nalin, gjithë thojnë, nale, nale. ata. Iku si për shumë, qa thua. O gjep, që që ka unë o zi, a e lodh, a e mërzit. Ja nala, o zio, ja futa për poshtë. Mos e nal, thot njëri. Po qa mos e Gjep, nal, 7 euro minus direkt, mos e nal. thot. I shkova poshtë prapë tani, ja nala, i shkova poshtë vari karin. Ta arrejnë, burra, e po shkote lart ta mashtroshin. burra. A dole minus a plus, super minus me burr. Tani kam shku poshtë, për poshtë tani. Po tani për poshtë. burr. gjep, trujt zotë me qatë kishë, o vlo. Si është iku si për prapë, a mos i qini raptë. Po mos i ka zo, o kos, për kokë të rëve syni kesh të mytër. Po mos e nal. Do ta nal, do ta nal, Po e vari mos e karin. nal, o zhylt. O ti budall. S'po e nal, pra. Le, o djegësh, o... Qa shkën e nal me minusër? Karim pjedh. E vuna dhonë për poshtë, si ty, të njeka ty. Qara, e keni shef me nal vesh me minuse? Futni më ta dhe e nalni me minuse. Pse se pret zonën ma e thyje? Ajo ka 3 orë e gjysë në venër. Bo 11 numra sipër, 11 numra poshtë, 3 si, 3 numra sipër, 2 numra poshtë, një numër, një numër. Do të thotë që është të bo vend të, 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 të dasht me shpërthyje, po se ka si dihet. Shi si shko. Kamera poshtë, zio, mamen. Fiko vlla, leja Për aty. tun, Kur të e futesh lash, shash këni e mshilni. e lash më O rëpsh. ja, Alma, trujt zotit si i atë. O kësa, O, po blok. E, po ke lëshu fare pa dur këtë kohë të fundit. kam fillu të rrëkat, vlla. Qa si e, bro. Ama çuna, qa u bërë? Ti si shkon e nuk e the zonën, o vlla. O si pra të të shkua këzak, si muzi ty. Nuk e the zonën mishi i rëpër. Është më ka bo ky. Unë për sipër isha u fut ky për poshtë edhe unë thash hajt. Po nuk është ta thy zonën, jo. Po e leta ta le ta thejt, ja kam shirë. Zio është fut lart, thot njëri. Poshtë jam futër, se po t'isha fut lart isha 1500. Si jam ta lujtë, o bëne fjall, bjele fjall, jo. Pa ato na thonë shke, o Karina, o qep, ato na thonë shke doreza, bro. O, nuk e luj, basha Allahun. Le të shkoj e 10.000 minus, o jo zat. Së rrugë ish. Ama qa është tu bo, si është zhiva më zio? O Na i dal, shpjegoni ata pak. refuzu, o i dal. Ata refuzu fort që. Ama çuna, qa u bo, Të njëjtën poshtë a gjë lart? sikur ka bo mram. No problem, Karina. Komentoni pak. Sikur ka bo mram të 38, a shkoj 37, në jeti 3 orë tu sjell në 800, shkoj 838, erdh poshtë ra në 773, sa ra. Dhe dhe nalt edhe 9 minuta. Është frikë o xia se po e thaj, iku ajo. Po po se thaj, Një sekundë, se të marrë gjë. po se thaj, e pas ka kokën për poshtë, po e thaj më pi robe. Se do thaj e burr, se s'ka ka ik. Katër lot i kam vu, sa numra do boje. 100 numra, 1000 pips, po i boni ti haje. O alf, po e mi hangër, a thua, Ama qa u bo, zio, poshtë a lart? Ta kam pa më. O zio, ciao bërë. Mirë, ciao bërë. Po çi, ju jeni njerëz pa karakter, pasi gjë ju që shkruani gabim, që shkruani pis, rrini tu pa, keni naj motër. Binja xhis. Ja kapa zio 70 euro, ja hoqa lekët e mia që i lash tani, i shkova prapë për poshtë. Po pse ku për çaja që fut për nalti? Jo, jo, isha fut për poshtë, kishte shku shumë poshtë. Isha fitu një 70 euro, ja hoqa. Të mashtrus janë për naltër, kur ka rinë ra poshtë. Por edhe këtu të mashtron ky, o botëror, o pall, nuk është se ty lut më broker tatin tjerë. Më të lozë mërë zio për qef, o burr. Çfarë ti ke dalë minosër? Më vdek familja kam dalë plus tani. Po pas e pas fut për sipër, o, o pis. Qa mashtrusi, Për kokë djalit e kisha fut poshtë mër burr. Tani Po u ku ngrit. ka ra poshtë o plat? Çfarë ti Ra thonë, o? shpar poshtë, më vdek familja ra Po ti e poshtë. rryp po mik. Ra poshtë. Se ke Ra. zheni, se ka se ke zhan njeri, no shok. O vlla, më vdek Po familja. pse Na më ta zhyte çeme. mu, ore? Qa Po ka na ndeshje me mu? po Po na ta ti e ka çes. ty. O vlla, më ndjek, po çfarë do ti me më ndjek, unë jam kokra debilit, me mu merresh ti. Na, a do më ta çu me screenshot më shok? Unë unë nuk thash më me më ndjek mu, o vlla. E shia rop më pill, më ka lanë Është ta, ul, ul. Jo, mbyllë, Ul, mbyllë, ulu mbyllë. edhe pak, ulu. Ulu, Isha ulu. 1500 minusër. Po mshelja më por 500 pranohe minus. humjen o burr, shia rob, ti e do humjen 20000 shoku, veç ashtu e pranon humjen ti, se me 1000 se pranon. I ka re, i... Ama se kam. Por zotin je djali keq. Çfarë faj kam unë i shkreti më? Ra keq thot. Po qa ka arin ka ra keq, e qa në gjonë ti ator. Ama se ka ra, ka ra, mirë është. Shife ku të shkoj super plus këtë tani. Jo, jo, se se mshelja kam qia dhe rop më pill, se kjo kokën për poshtë e ka. Po Rap po po deri. rina, po nuk nuk ik por, nuk ik si për ajo, se tha zonën vlla, pse ta mshelën? Nuk e tha zonën në plat. Zio është fut lart thot njëri, prandaj bë kështu thot. Po qa sinjale ky? Se rap ti jam mreti sinjaleve. Kam thënë thënë ato sinjale bishe. Ore, Ai ke ore, qa ai ke parë sinjale, atë qa grupit si më analize po shkruan. ti, o O analfabet. bish, o bish, unë nuk bëj O po po analiza, po, unë se mi eci kanë me mbyllë, o po. tru, o bish, unë A? eci me psikologji, unë nuk eci me analistik. Unë kam psikologjinë, tak, poshtë, poshtë, lart, lart. Qa të thënë? E, ai ke pa çunat e grupit si shkruajnë atje. O kozak, amon, hajde na jepni sinjal, më vdek familja, krejt, krejt ata bosat. Kategori bilionerash, krejt Rëta, shkruajnë. atë ke marrë vesh se tallën me ty. No, në motër nuk ta dhe thënë vesh shkruajnë, aman, hajde na jepni sinjal, më vdekshin në rob. Pa aty pa të kishin lënë lek ata nuk nuk më thriçin më mua bisht, do isha tersi atyne. Ata thënë hajde bisha se ti i Po të gjen. ka qefer, se ke shumë çuna. Po jo, se me rob shtëpi e kanë gjetër, se nuk thënë kohë, se po të kishin hum, ta garantojnë do më kishin inat, do më kishin vdekje, do thoshin igër, Se rrëmbi. Unë nuk e di, me mu kanë kap ata. Bishe sot biles komentoshin o, o kozak, ti duhet zësh venin e Aldos. Tash unë qa thua? Po po, me zënë venin o bish. O kozak, je më i forti sinjale. Si si shkruajti? Bosi tjetër. E shef? A e shef atje te çati, ro. A e shef? Na. tash, ë? Ro të shi, si atje. Se shto janë të të morëm qa. Pyeti, o çuna, unë jam për poshtë, prit ta shoh shif. Shi, shi, shi si shkruajnë seriozisht, në chat, në sinjal. O, ore mos e, ore, Iku lart o zio, i kape lekët, se ti je lart e di, unë ta njoh tronin ti unë. valla jam poshtë e lopë. Ah, si të hape, hape telefonin. Po asha Ta Allah njoh unë jam tronin. poshtë, ore. Hape, re. S'duket, re. Jam poshtë o i lopë, sell jam. Ku, ku, hape, hape atje. Po jam sell, s'du me ta tregu, sell, a se sa sellin. Ah, ah, Ti las për herë kundra me e, bish, pa të njofun ty se pe, e, zio. Këshive që thënë, visha tem, kozi 99% i jep sigurt, a thënë, e sheh si shkruajnë çunat, grupi rë. A e shef, ju me te grupi që thënë çunat e që rrinë aty e shok. Kozaku, Amonova, tu u lut mër, Amon më jep sinjal ta çfarë është u bërë. Shive tani e bish. Na, prit ta shoh shiven. Shkoni pak. Unë mirë jam tani, unë mirë jam. Sa je? Unë aty, aty e kam vënë. At, aty ku kam vënë bastin, unë aty e zhiva. Po sa të më dhonë doreza me ropt, ha, sa akaunt i ri. Bishe jam mreti sinjaleve er burr me rob shtëpie. Unë un të rri aty tre muaj, bishe. Aleksi do m- Ja u garantoj që do më karikoj lek me los për kët. A kupton, gjys për gjys. Mi e po të zio mu 100.000 euro, ti los pa frikë edhe shife qa boj unë, bish. Të ta hap slotin me një k, jo me 0 njëshe, po një k, si bëhet. Qa Një kodi e shërop, si si shkruajnë çunat. O çuna, nënë motër keni me bë lek me mu, po vesh ra poshtë fort thot. Prit? Por, Ra, ra poshtë. pak po. Ja Po pa çuna, unë ja u kam thënë, Ja pa shkoni ta puto poshtë. dhe ca tjera, ko za tjena, jam shela këto të fitimit, kam këto, kam shit lekët e mi. A shef që ishe lartë çfarë? Vallai jo, për poshtë jam o gomar. A i ka pe lekët e tuja? Hapja dy slote tani poshtë prap. Poshtë e ke. Kur tiki poshtë ka për tik shumë keq. Keq fare, piramid, me rob shtëpie. E lash i ditë gjithë natën shkova ja futa gjumit me rob shtëpie. Na në qim është. Valla, po pa dhimt i lumë para të tjetrit. Ikse se kemi. Na shajt ja. Jo, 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 është, pa vallai, më thonë, po në qim kështu në gjuhë, në gjuhë shoqënore, nuk është të shajt, më vallai, gjeja jemi shkam. Qa Aleksi ara. Asha zotë. Ec, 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 ra, ra, o kos, ka ra fort, ka ra fort, kos, ka ra. Nuk jam myll më vdek familja. Le ti ki poshtë. Për kokë çunit s'ja s'ja kam myllur. Iku, iku, iku. Shkruani më në Telegram. Nuk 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 është ta nuk thy e zonën në çuna për sipër, s'është ta pranu zonën. Nuk është ta Gote, po pranu. na gjynë një gjë, më dha, o, zemra ime paska emrin. Lucifer. O Robert, ja është. Jo, është fut, si s'ka futur, po shallah unë është futur. Po as poshtë as lart, do zio, nuk e Zio, tani kam shu dhe oraret e hoxhave. O Karin, o Gjan, thank you, o Karin. O numri 10, love you, shumë shumë Qa faleminderit. o, Aleksi, ora, këno hoxha tani tha për 10 minuta. Na shiu nenën. Na shiu nenën, na shiu bashkë nenën, na shiu. Kjo të bën milioner o kos, po rëp të bën milioner që kjo po ja do ta bëj goditje ashtu, po s'jam të lozë më me 01 o zio. Në u qa kari, futja aty me 04 të paktën, si karterrat. Shko futja shiro. Jo, jo. Shko futja për poshtë, 04, shia. Atja mo. fuzi, rëp, a më karikon për i lash? Po plak janë lek, o ignorant, o, o gomar janë Po, të pra. prej bank, o, o, Po e di o, më o, që tu e, o psikopat. vllai, po mi pra me që po më jep kaq O, ë, psikopat. siguri. O vllai, po i Janë lash lek, unë këto ore. lekët, a mi jep prap o vllai, se unë du O me los plak janë avash. lek, është se sa e, o ti djalë, O, je vlla, të e- me me triliarder. ore. Po, o vllai, po pra po po të them, nëse unë i lek këto lekët me menjen tate, si shtu ti veja kështu, veja ashtu, a i Po marr të kam mbrapa. dhënë plak, vazhdo. Po më jep prapë, më ke dhënë boll, më jep dhe një O herë. Gozat, Jo, jo, me 04, po me 02, një o minutë. Gozat, mua tu më blloku akauntin sa herë, kurse ti e ke akauntin, je tu punu, puna e me fiket çdo ditë. Kozaku është përpara me vlla, bë edhe reklama. Rëp t'ja futa o zio, për poshtë. Nënë e motër tani që ka ikë në maj, ja kam fut krejt lekt për poshtë. Po Unë në i rëp se ka humba, ikë maj, me rëp që ka ikë në maj, më vdek familja. e qifsha. A e kaloj të qinën? Se pashër, prit. O, mos, na figura, mos. Zio kapi lek se është fut lek. Mos trego që ke kap asnjëherë, por se të marrin sysh, lash thuaj. Çdo ti? Kapa, kapa, kapa. Ta, ta, ta. lash. A do rësë gjashta, thot njoni. Fiksime kam i rësë gjashta, rëp. E ke që fokoza? I rësë gjashta, qia, rëp. Po nuk e du nga këto të funit të zio, me thënë të vërtetën. Si e do? 2016-ës. Ato kam fiksim, rëp. Në ato e ke që fë? Në një të zez, gjama të zi kor. Qa mund të bësh për Tiranë, o kos? Edhe, edhe mund të vdes me në autostradë me të makinë. Pa, a del gjiro, a del gjiro në live mrapa? Po si mos dal. Live. Në live të fusin mrena këta, të bllokojnë patentën, të fikin derën. Futet zerë dhe kasha dhe merret. Po numri Çau dhe. po ti, është poshtë a lart? rë? Gjithë rëbë shkoft. I ta shoh. Sa më ngë kare për ta. Shkojmë pjesë të rëbë. Azia s'boni asnjë gjë, tregun e lam në Po vend. e lart ja shi, na bëre gropën në kozë. Na na shiu nënën o vllai, bëra gropën vetës herë pastaj Pa ka juve. shkuar. As na fiku, or, as na shiu nënën shky No, si piqozi. nuk e. But it's new account, and don't give. Boça na bëre, pa. Boss. Te kapi të qinqën e ka prakrëpt. Iku shumë lartë, por ja shiu motrë. E kapi të qinqën. E kapja. Me theu, rëpt. Me theu. E theu pidhja motrës. Iku lart na shiu nënën. Mos e mbyll, qa mos e mbyll. Ka për ta kthy ajo 5 zi. 5 zi. Pale 5 do këtë lënë nxjerr. Thash parë që kur ishte 4790 e ke për lart. Por e therë, e them më rëpshi. Po tani si mendon, do iki poshtë. Shumë kanë kam kemi ngjajt me të rrësë gjashtën. Ja pra mos e kapim ne i dorë këtu ta blejmë rrësë gjashtën që jara. Poshtë e ke. Unë për lart e kam, thot. Iku poshtë, o kos, po. Inshallah, pra ti iki poshtë, po na ka fikët, zi. Se majti. Shife sa jam, o kos. Po mos fol. A mos Ja, më trego sa lot kam futur kështu aman. ja. A e di që asyni kanë të plasin. Shia, rëp qa pas ke bërë. Hajde, mas qifsha. A kos. Ti los fort, apo ashtu lozet faktikisht. Kur fol Trump, në qa orë o quna? Qa ti herë. Po për zotën, Trump e kam dorë kret. Inshallah, pra, qa thot ai? Qa po tha për A ka shembull qa? live sot, a? Në qa orë? Në tre fiks, a? A? Se o duhet kthehet tani thot njëri. Po me rregull çashtu është më u kthy se ka ik shumë lart por ja ka shirë. Dhe po Jo, po s'qim në sen, o shok. Nuk shim sen. Sen e jo. Çau po. Ra. Ashtu, ashtu ra, ashtu ra. Sa aty ra, 0.0.0. pik. Po më zihet këtë ta marri kokën për poshtë apo shavash. Foli Se Trumpi o pranoj. kokës. Okej. Vallai se më sheli pa dal 5.000 plus. Pa më ra të 86, nuk kam për të më sheli. Pa i 405 pips. Ore, seriozisht, a ka lajme, na tregon e njani këtu që mirë. Manizi, manizi kozi kët analizat njoni. Shive bishet e grupi pak, analizën që ja kam nisë atij djalit. Shikoj pak. Kam po kurse zio, po s'jam tu fol për këtë gjëna, se s'tu janë sekrete. Po Shi, tre. hy pak te, hy pak te grupi edhe. Ra, o koz mylle. O, ra, zio, ra. Oh, ha, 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 ha. Bravo, zio, ra. Shif tani, nali ca, se ke shumë. Ja nala ca arab të shtëpisë. Bravo, ra. nali se ke shumë. Je nala ca se kisha edhe lote kështu s'de s'du ta rrezikoj account. Se unë nxef aja futa shumë. A shep që kape. Tani ato tjera E kam tash. kam sa dush numra, kam Los pak avash tani, mos hap më 50 slot. Avash më se s'po të gjimon Gjermani, bu lek kishe sa dush aty. Prit, je ke ke 35.000 euro marrin në account. Duro. Tu punu fur buke kozi, tu bë trading. Prit ta shoh. O bjele fjalë, edhe unë me ty isha atë kur para se O zio, oh, ha, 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 ha. E lash për poshtë, unë s'ja fika. Iku poshtë, pse e mbyllëm? Të këtë shkoj zhiva jerë t'ja qi motrën, ti ki keq fare, ta shosh aty 1 milion euro vari kari. O po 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 po. Ja nala zio. Sa plus? Shta, gjashtë e ca. Po me vësi me pa kozi nga ato nga ato ranjet. Po si bllokojnë më moderatora më? Ra keq. Are ti mafje që komentove, do ngrehet, a e pe. Po qa do ngrehet se do shkote poshtë se i qiu rëp, se iku shumë lart, apo mos i qini motrën. Ajo po e majti 400 e O, o zio, unë e kam pa zhiva ikën lart, Po trem po. aman ka përtra dhe poshtë o zio, rëp. Po vetëm kur e ka mom, atë atë momentin, kur të bjeri do bjeri, lëre. A kupton, po mori për poshtë lëre mos e nal. Po trova e pesa jam 2000 plus, a e pesa isha minus. Unë jam mbylla 300 euro për lart. Mësoj pak o kos, po me rëp shtëpie. Po jo çunë se e qit rob, po burr po e bëjmë, na e bëjmë lojë. Ja i sekond Po tani është lojë që jena tu bo. Që jena tu bo ne është lojë. Nuk e the o. Po Alf, zio, nuk atje e ku është zhiva tani shkova poshtë prapë. Shikoj zhivën ku është, i shkova prapë A poshtë. ka hip sipër? Jo, rë, që aty është unë, i shkova prapë poshtë. Po, Alf. Ka me ik keq Shife i poshtë. mesazh. Shife. Shif WhatsAppin, Alfa. WhatsAppin, asi e quni, ose unë. O Karin. O Alf. Biqoz është më shpjetë. Take Biqoz e profit bën. 4000 e 700 e 45 4742. O bile fjalë, trujt zoti më shet O shumë. Dodo, na merri lojmë, o Dodo. Greqia, one game win. Alex Visha, Lions for me gift. West. Po ishim përqind o Alf. Ama zio qa kot, aty është unë në vend. Futu për lart tash. Unë jam për poshtë zemra, kam shku poshtë, nuk e di unë çfarë bëjnë të tjerët. Or mol, bra. No ku je or zia? A je mirë, or ti? Kena hup kretrë. Ti po, unë po. Kena hup kret, kena... O to to, për zotën ka për tra 4000 e 700 e 45, ma e ma. Nica. Thuj Alfën se ke deri 4739, po për zotën por. Kur do t'i bësh i kusht zios, thotë se la leshtër, zio ka kapër. O çuna, Ai ku poshtë? a? dëgjoni këtu. Po, po, ka i poshtë. Unë tani s'jam minus mo, ka stuja. Me dasht jam mshel krejta e kam dal i treshe plus. Me dasht. O pare, pra si, bravo si. T'rujt zoti o vlla. E mylla unë qëparë tani i shkova ndryshe, i shkova lart tani Ush, pasha zotën jo, nuk e mshel deri shto, shto katër lot si i kam, shto kam për t'i lanë deri 4000. Wait, ah, you are from Elvo? Much love and big respect and thank you so much for everything. Big respect, brother. Thank you, thank you, thank you, thank you. A je plus të zior? Nuk e kam pa, kam fitu 2000 lek aty. Mylle, mylle zio, mylle të keqen vllai, mylle. Mylle më plusi. Aty jam 0-0 kur isha tash. Po mylle pra, mylle 0 në 0 në rregull, e, mylle. Po mylle burr herë plus je 2000 euro, mylle burr se s'tiku treni. O Armand, Mylle o zior. pse ta mshel mërë kësa? Po mshele o pa blok se nuk boll aq. Ke, Po po ke po po kap. po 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 plus rëp shpije këte, plus anej. Po pse e mshela edhe unë budallja, me mshela, rëp, të kam mshel, ju kalzoj drejt. O koz, po nuk luhet me dy numra, o zajn. Pra se, 47, thank you so much, o bro. Nuk luhet me dy numra, mu burr, nuk luhet. Po jo është se ka për tra prap, një ca. No, më no, po s'un rri këtu, se njani thot mshele, njani thot ka për tra, njani thot ka për typ, njani ka tha kështu. Që ja rob të burr. Normal që si jeni me një mene, kurse kur jam vetëm me qiro. Por këtë zot kam fut 3000, par mram, kam shkue 27000. Po bëke, Qa është tu bo tani, o zio? Ra, ula, u ngrejta. 47, my brother. Ama çuna si është zhiva, iku lart, iku lart. e. Ka je, o bëke. Shiu nonën. Nuk vej të plus aton. Iku lart e po. Rob, Ore. e ke provu në herë me robot, unë në ndje kur e luj, o vlla, s'du me provu. A jem, ti, a jem Durrës? Shkruaj ba numrin në Instagram. o.